Wahda wassalatu wassalamu ala men la nabiyya ba'd. Besimtarë të nderuar, aq shumë që atmosfera shpirtërore është e qetë edhe është e mirë, vërtet nuk po di qysh me fillu dhe ka me fillu. Allahu ju shpërbleftë. Allahu thotë në Kur'an: "Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'an" Walghaw fihi la'allakum taghlibun. Dhe ata të cilët e mohuan Allahun, jobesimtarët, thanë, mos e ndëgjoni këtë Kur'an, edhe bëni zhurmë në mënyrë që na të fitojna. Dhe kjo ishte koha, periudha, kur ishte duke lexu Muhammedi a.s. Kur'anin momentet e zbritjes. Në Mekë në momentet më të vështira dhe nga inati, xhelozia, kundërshtimi që e kishin kundërshtarët, idhujtarët thanë mos e ndëgjoni këtë Kur'an që është duke lexue Muhamedi. Dhe bani zhurmë që ai kur të lexoje mos m'u ni që na të fitojna, jo ai. Saqë edhe ata që ishin të njohur në gjuhë arabe, që e dishin gjuhën mirë, dhe ishin poet, i thoshin atynve që kur të shkoni n'Mekë, mos e ndëgjoni Muhammedin duke lexu Kur'an. Se kishin frikë që me pranu islamin, dhe ishin njerëz me ndikim në shoqëri. Dhe një prej tyre ishte edhe Tufejl ibn Amr ed-Deusi. Ishte një poet i njohur. Edhe kur shkoi në Mekë, paria e Mekës i thanë mos shko me ndëgju Muhammedin duke lexu Kur'an në Qabe. Bile i thanë vendos edhe pambuk në vesh, se kishin frikë për shkak se ai e njeh gjuhën. E di gjuhën, dhe kur ta ndëgjoje Kur'anin, ka me pranu Islamin, se Kur'anin Allahu e ka zbrit, bilisanin arabijin mubin, gjuhën e pastërt arabe, që s'kishin mundësi me kundërshtu. Pra Allahu arabët i sfidoi edhe me gjuhë. Elif lam mim, s'kishin ato kështu, nuk dishin. S'e dishin edhe kuptimin. Pra kjo ishte sfidë. Ta, sin, mim, nun. Shkronja simbolike që herë e parë i kishin ndëgju. Dhe s'kishin mundësi, qysh ka thonë Allahu në asnjë anë, nuk i mveshet e pavërteta Kur'anit. Dhe Tufejl ibn Amr ed-Deusi, shkoi afër Qabës edhe po e sheh duke lexu Kur'an Muhammedin a.s. Pse tha unë m'i vendos pambukat në vesh? Unë e di gjuhën arabe mirë. Nëse është ndonjë poezi, poezitë i njoh krejt dhe s'koka Kur'an. Nuk koka ajo që po thot zbret prej qielli. Edhe i hoqi pambukat. I gjujti pambukat. Edhe kur e ndëgjoi duke lexu Kur'an Muhammedin a.s. Sikurse tash po ndëgjojmë dhe po knaqemi, kjo tha nuk është poezi. Kjo nuk është gënjeshtër. Kjo nuk është fjalë e njerit. Kjo është vetëm prej qielli. Edhe e pranoi Islamin. Tufejl ibn Amr ed-Deusi. Dhe pastaj vazhdon tregimi, po na nuk po e vazhdojna për shkak vetëm po flasmi se çfarë gjurme len leximi i Kuranit në zemrat tona. Por atë Muhammedi a.s. edhe kur i ka nxonë robët e luftës, kur i ka çu në Medine, i ka çu afër xhamisë, që me ndëgju Kur'an, se nuk ishte qëllimi Muhammedit a.s. me bo rob. Jo, qëllimi ishte m'i liru nga robria. Dhe një prej mushrikve që e nxunë rob, që ishte afër xhamisë, Muhammedi a.s. ishte duke lexu Kur'an dhe ndëgjoi ajetin kuranor ku e lexoi Muhammedi a.s. Em khuliku min gajri shejin em humul khalikun em khalaku samawati wal ard bel la jukinun. Që do me thanë, a mos vallë, Allah po thot, ato janë kriju prej asgjaje, apo ato janë që kanë kriju? A mos vallë, ato janë që e kanë kriju qiejt edhe tokën? Jo, Ata nuk binden. Ktu problemi. Ata nuk dojnë m'u bind se Kurani është i vërtet. Thot kur e kum dëgju këtë ajet duke lexu Muhammedin a.s. Kede kalbi en jetir. Gati zemra më fluturoi. Dhe menjëherë nuk ka shku moment dhe e kam pranu islamin. Pra kjo ka qenë edhe metoda e Muhammedit a.s. që njerëzve me Kur'an, me leximin e Kur'anit, me jau zbut zemrat, me i udhëzu në rrugën e drejtë, se për këtë arsye Allahu Dhul Xhelal e ka zbrit këtë Kur'an. Dhe unë po gëzona shumë që Allahu Dhul Xhelal, që thash edhe kohën kur bom iftar, prej mirësive tij, na i ka mundësu edhe në këtë kohë që na kështu bukur edhe gjatë me ndëgju Kur'anin. Me lexue Kur'anin, pra mushrikët, idhujtarët që zbriti Kur'ani te ta, dhe ishte në gjuhën e tyre, çka thanë, mos e ndëgjoni, bani zhurmë. Allahu neve na i ka mundësu me ndëgju. Allahu neve na i ka mundësu m'u knaq, por ata edhe shokë që keni, sa të muni bini këto. Bini le ta ndëgjojnë fjalën e Allahut Dhul Xhelal, se unë jam i bindur se kanë m'u zbut zemrat e tyre. Kanë m'u udhëzue me ndëgjimin e fjalës së Allahut Dhul Xhelal, se kështu armiqtë vazhdojnë duke fol që njerëzit m'i largue nga Kur'ani. Me bo zhurmë ndaj Kur'anit para dy netëve isha me një mërgimtar tonin. Në Gjermani është, edhe më tregoi, po e pys si është atje. Ramazani, xhamit, po tha, mirë, veç një problem e kena xhamin ku e kemi. Kur e falmi teravin, aty tha e kemi një jobesimtar, tha për shkak se asaj duket pak zhurmë, duke ndëgju Kuran, e lëshon tha muzikën. Vetëm me na pengue. Subhanallah, qysh ka thonë Allahu, kështu kanë thonë edhe idhujtarët. Bani zhurmë, mos me ndëgju këtë Kuran, që të pengesa se na i lëshon muzikën, se mos ta ndëgjoje Kur'anin. E shyqyr që Allahu Dhul Xhelal neve na i ka mundësu, kështu me ndëgju edhe m'u kënaq me Kur'an. Ma herët na kemi tregu Kemi tregu tregime, raste, i kemi lexue dhe i keni ndëgjue se si të parët tonë janë kënaq me Kur'an. Duke ndëgju Kur'an, Muhammedi alayhis salam është lodh, këmbët ju kanë lodh, duke qëndru në kam, duke fal namaz nate. Kështu të parët tonë, selefi jonë, që Kur'anin jo vetëm një herë, kjo më e pakta një hatme me bo. Kjo është më e pakta me të gjithë medhhebet. Ma e pakta është me bo një hatme në Kuran me namaz. Pra, sa ma shumë duhet me bo. Elhamdulillah që Allahu na i ka mundësu këto kushte, në këto rrethana, që edhe na me qëndrue gjatë. Edhe na m'u lodhë. Qysh thonë se nam, ditë kiametit Allah ka me thonë, ikra uerteki, lexo, dhe ngrihu lartë, se vendi yt në xhenet është tek ajeti i fundit ku do të nalesh. Dhe na shpresojmë që me leximin apo me ndëgjimin e Kuranit që dikush nuk din, apo s'mundet me lexue shumë, duke ndëgju kështu fjalën e Allahut, inshallah edhe Allah na i mundëson duke thonë, ngrihu, ngrihu lexo dhe vendi yt është ato ajete që i ki ndëgjue, posaçërisht je lodh duke qëndrue në këmbë, duke ndëgju fjalën e Allahut Dhul Xhelal, e posaçërisht Ramazani është muaj i Kur'anit. Është muaj i leximit dhe i ndëgjimit të Kur'anit që kështu në Ramazan na duhet m'i çu netët tona. Kështu në Ramazan na kur shkojna në xhami, kështu duhet me ndëgju Kur'an. Kështu duhet me lexu Kur'an, po edhe sa të kena mundësi ku të jemi, sa ma shumë me lexu fjalën e Allahut Dhul Xhelal, për shkak se Ramazani është muaji i Kur'anit. Allahu ju shpërbleftë. Unë nuk du me zgjat ma shumë, bile kisha plan për shkak të rrugës së gjatë me dal para pas 4 rekateve, por nga knaqësia që jam duke ndëgju e duke u knaq nuk po muj me dal, kështu që ma bani hallall, po e shkurtoj pak kohën tash që vetëm me nejt deri në fund dhe me përfundu namazin, Allahu ju nderoftë, Allahu ju shpërbleftë.